Jo, nuk ka pas asnjë përplasje. Sigurisht se një shqetësim pas asaj asaloje me Partizanin, po mirë po. Kur gjo veç asaj normalis që ndodhen mbas një ndeshje që e humbur. Një situatë më e vështirë nga sa kishte menduar për të? Të them drejtën, po. Ne edhe këtë ditë e kemi hapë këtë temë me lojtarët, edhe vrehi ati një shqetësim për këto rezultatet që janë, edhe mi mundu që me biseda individuale, me qëllim që sa më të gatshëm të presëm lojën me Laçin. Ku është ndërë që përësër keni biseduar me lojtarët, çfarë nuk po shkon? Po, këto elemente që u shfaqen edhe në lojnë, i kemi përmend, po edhe i kemi punu këto ditë në fush, por futbol e anulon një problem të vjen qetri, ashtu që thash momentalisht ekipit i duhet një qetësi maksimale për qenë të gatshëm për lojnë me Laçin. Ashtë marrë në një masë, parë diskutuar në analizën pas ndeshjes së Partizanit, këto janë ato gola të psuar në mënyrë se si është psuar gola dhe si sjelli kjo disfaqje nga rezultati deri te futbollet e tjera. Po, si që përmenda analizën e më njëherë mbas ditën e lojës e mbajtëm edhe konstantimi ishte se ne kemi pas shumë gabime individuale, edhe golet që i pesum, ishin gabime individuale, gabime vendosje, ku për mendimin tim nuk duhet të qlejnë të mireshin ato golen. Dhe të kemë ndryshime nga këto gabime individuale të ndeshin me Laçin? Po neve tash përpede edhe kartoni Bekim Balajt edhe lendimet, në detyrojnë të bëjmë ndryshime. Do kjetë ndërinë ndryshim, por jo shumë. Profesor, ke një probleme me dëmgjime, smajlje, me sa duke të mua e mala, të rish, është të shtirë, me do shta për ju, për më bëndë gjithë titularë? Po, edhe smajlja edhe mala janë lojtarë kvalitativ, të cilët janë diskutabili edhe për lojën e nesërme, por me gjithatë mendoj se edhe këto zavendësimet që i kemi, duhet t'i përkrahim edhe t'im në fush të maksimalisht të mobilizum, edhe sigurisht se opcioni është fitorje. Profesor, pjesa 2 si nda Erzini, si nda i Partizanit, nuk është ajo e Durra. Pa ndohë, nuk ka skuadra për gëndin e Durra, po e në qështë tjera që skuadra nuk shprej si Durra? Po ne në fillim të pjesës ditë shumë herët e morëm atë golin, golin e katërt, që në qëjnë prapë një hapë në basë, edhe gjatë asaj pjesës u mundua me sistemin të ndryshojmë diqka, por nuk e arritëm, edhe për nesër, mendoj se qastja e pjesës di, sepse këso në kjo në ndodhe edhe në ekipën me Erzenin edhe me Partizanin, do me thonë duhet të ndryshoje, duhet të kuptojmë se loja është 90 minutët, duhet të luhet deri në fund. Jeni vetëm një pikë lërë kë fundit renditjes, por në gjithë të gjerat thone që Vlaznia ka mundësit për katëshe. Vërtet besonin të mundësit e këse skuadrë për qenë katëshe? Po, vërtet besoj për shkak se vendi 4 me vendin e fundit janë 3 pikë diferencë, me ne janë 2 pikë, më dukët, nëse në zgaboj, për 2 pikë janë me ne, edhe kampionati është i tilë ku shpet, më thëmë me një fitore, për me një serit fitore është kampionati merë kahë tjetër. Do jetë fatale nëse nesën dhe Laçit nuk do arrijet fitore janë? Po ne për atë nuk mendojmë, por mendojmë për vetëm për fitore. Sa njihni Laçin dhe sa e fiksoheni këti ekipi duke patur parasysh edhe situatën gjithë mirë psikologjike që po kalen Vllaznia në këto momente?
Po mendoj se ndaj asnjë ekipes duhet të frigëna. Ekipa Laçit një ekip taktikisht shumë e disiplinuar. Lojat që i ka humb, nëse zgaboj, nuk i ka humb më shumë se me një gol diferenca, jo tregon se bëhet fjalë për një ekip ekip kvalitative, ekip e komponume me lojtar me përvojë dhe me lojtar të ri. Por me gjithat Vllaznia mendoj se ka kvalitet për të fitu këtë ndeshje. Faleminderit, faleminderit, faleminderit.